Të nderuar miq, jemi kthyer në studio. Jemi në këtë pjesë të dytë të emisionit Njerez të Humbur. Jemi në transmetim të drejtë për së drejti në valët satelitore toksore në televizionin publik shqiptar. Për të gjithë ju që sapo hapët ekranin tuaj, në pjesën e parë të emisionit kemi transmetuar foto personash të humbur, historitë e tyre. Kemi udhëtuar nëpërmjet lidhjeve tona telefonike, por dhe me Skype në Zvicër, në Belgjik, për të marrë informacione dhe nga bashkëpunëtorët të emisionit tonë për rastet që ne kemi publikuar, ndërkohë që kanë ardhur telefonata, informacione dhe në këtë momente, pra kur ju ishit duke ndjekur edicionin e lajmeve, atëherë Albano, cilat kanë qenë po? Bëhet fjalë për Lorena Shatrafilin. Po, për Lorena Shatrafilin kemi diçka, është hapur një pistë tjetër, apo jo për Lorena? Po, është e vërtet, është hapur një pistë tjetër. Më ndihmoni regjia me foton e Lorena Shatrafilit për gjithë teleshikuesit, pra për të rikujtuar dhe njerë për kë person bëhet fjalë. Atëherë Lorena është larguar në 94-ën dhe ka shkuar në Greqi, është vendosur në Athinë, në 94-ën ajo ka dërguar një letër familjes në shkurt madje të 94-s, ku i tregonte se ka mbritur shëndoshë mirë dhe ndodhem në Athinë. Gjatë javës së kaluar ne kemi pasur rast kryesor historinë e Lorena Shatrafilit dhe kemi pas të ftuar në studio motrën e saj, ndërkohë që informacionet e para erdhen për një zonjë me origjinë nga Tepelena, e cila nga Luzati i Tepelenës, e cila kishte vite që nuk fliste me familjen, por që jetonte në Athinë në zonën e Piqernit. Ne kemi filluar kërkimet tona, nuk është se kemi diçka konkrete pra nga kjo zonë. Gjithsesi jemi duke kërkuar dhe në bashkinë e Piqernit, në qoftë se kjo zonjë është regjistruar me dokumentat e saj, në qoftë se ekziston ndonjë vajzë me emrin Lorena. Megjithatë, rasti do të prezantohet dhe ditën e premten në emisionin Fostotunel për të mbledhur informacione duke u bazuar tek foto e saj. Sipas këtij informacioni që sapo dha Albano, për cilin do të flasim dhe do të marrim vesh se në çfarë vendi është parë dhe nga vijnë gjurmët. Këtë herë kemi kaluar në një vend tjetër. Ku jemi për momentin, Albano? Në shtetin italian, në qytetin e Romës, bëhet fjalë për datën 4 prill të vitit 2013, ku në një spital të Romës, zotëria të deklaron që e ka parë Lorenën, ku sipas tij, gjithmonë sipas deklarimeve të tij, dhe edhe thot sipas tij që e ka ndihmuar Lorena për të aty brenda spitalit. Dhe thot që ajo ishte shoqëruar me një person tjetër, ku personi tjetër ka pas probleme me syt. Kë ka qenë shkaku pse ka qenë në atë spital, sipas tij? Pra Lorena thjesht ka qenë shoqëruar me një person tjetër i cili ai ishte pacient dhe ka pasur probleme me syt. Kjo është. Thjesht e ka ndihmuar. Zotëria bazohet tek foto, vetëm tek foto. Unë do doja ta shikoni edhe një herë foton e Lorena Shatrafilit për të siguruar, pra flasim për të njëjtin person apo kemi të bëjmë me ngjashmëri personi. Gjithsesi, ajo ka humbur kontaktin me familjarët nga Greqia në vitin 1994. Megjithatë, kjo nuk përjashton asgjë. Nëse ajo më vonë mund të ketë udhëtuar drejt një shteti tjetër siç mund të jetë Italia. Është parë pikërisht në Romë, është dënë pra në çfarë vendi, në çfarë spitali? Nuk e mbante mend spitalin, por zotëria deklaron se do të jetë përsëri në Romë, në datën 5 dhjetor do të niset sërish në Romë, dhe na ka thënë që unë do t'ju ndihmoj me rastin konkret në datën 5 dhjetor, do shkoj të marr informacion sërish. Ne do të jemi në pritje të do të mbajmë kontakte me telefonin. Pa hequr dhe një herë vëmendjen nga Greqia, pra nga Bashkia e Piqernit, aty ku vijnë informacionet pra për një vajzë të ngjashme me origjinë nga Tepelena që ka vite që nuk kontakton me familjen. Do të jemi në pritje, kemi diçka tjetër? Momentin është vetëm kjo, zotëria që telefonon është nga Tepelena dhe presim verifikimin e informacioneve. Po, në fakt me sa duket Albulena, vajza nga Kosova, e cila shifet të qarkullojnë qytetin e Pogradecit, mund tjetë nga qyteti i Ferizajt. Por gjithsesi do ta verifikojmë. Janë në teleshikuesi që kanë ndërhyrë dhe mendojnë se një vajzë nga qyteti i Ferizajt mungon, apo? Është nga qyteti i Ferizajt dhe mund tjetë ndoshta pjesëtare e familjes Shabani nga Ferizaj. Por për momentin nuk do ta bëjmë të plotë informacione. Na ndjekin sonte nga Ferizaj, përshëndesim gjithë ata që na ndjekin nga Kosova, për ndërhyrjen e tyre dhe për të vërtetuar se kush është kjo vajzë e cila është të parë pra në Pogradec, endet aty. Kjo i ka shqetësuar dhe shumë qytetarë të qytetit Pogradecit, të cilët e kanë parë vajzën paksa e hallakatur, ka thënë se quhem Albulena dhe vi nga një fshat i Mitrovicës. Nuk e di më është i vërtet apo jo ky informacion, por gjithsesi ngelet për të verifikuar, është pak
kësa bjonda me floka çurela të gjata. Të paktën këto janë. Ka diçka tjetër është e veshur? Si ka qenë e veshur? Sipas telefonusës, thuhet që ka qenë e veshur me një xhup jeans, e sheh vazhdimisht të veshur me këtë lloj veshje. Do të tekstuar me xhup jeans, kapuç me push dhe pantallona ngjyrë kafe. Atëherë do të jemi në pritje dhe ndërkohë më thonë se ka ardhur foto nga kanali Alter, nga kanali Alfa, më falni, nga emisioni Fosto Tunnel, nga gazetarët tonë aty, foto e personit, i cili mendohet se mund të jetë shqiptar. Ndërkohë që ata kërkojnë pra ndihmesën, unë do doja të largonit fëmijët nga ekrani, është një foto që përket rubrikës tonë tashmë të morgut, një rubrikë e prezantuar në vite në emisionin Njerez të Humbur, ndërkohë që unë do t'jap të dhënat, ky është personi fatkeqësisht që është gjetur në datën 8 mars në kilometrin 353 në rrugën e vjetër Athin-Selanik. Mbasi është gjetur, pra mendohet se mundet të ketë pësuar një aksident automobilistik, është çuar në spitalin e Larisës dhe mbas 20 ditësh ky person ka humbur jetën. Gjatësia është rreth 1,70 cm i gjatë. Neve sa po publikuam dhe foton e tij, janë të lutur të gjithë ata që njohin këtë person të kontaktojnë me njëherë në emisionin tonë. Është një foto, pra sa po ka ardhur nga shteti grek, është një person i panjohur, është mbi shkrimin që lexohet sipër, është gjetur në datën 8 mars, pra në kilometrin 2012, pra në 8 mars 2012, në kilometrin 353 në rrugën e vjetër Ethniqio Dho Athinon Selanik. Athin-Selanik, me njëherë është çuar në spitalin e Larisës dhe aty mbas 20 ditësh ka humbur jetën. Është i gjatë rreth 1,70 cm. Këto janë të dhënat, në qoftë se ka familjarë të cilët e kanë njohur personin, do t'i luteshim me njëherë të kontaktoni me emisionin tonë. Mund të kalojmë tek rasti tjetër. Atëre, ndërkohë dua të them se kemi bërë dhe një lajmërim tjetër sonte për Federik Shehun, në qoftë se ka familjar 50 vjeçarin Federik Shehu me origjinë nga Tirana, në qoftë se ka persona që njohin ose njohin familjarët e tij, do t'i luteshim të kontaktoni me njëherë me emisionin tonë. Kemi diçka tjetër për të shtuar, atëre duhet kalojmë me njëherë në rastin tjetër. Përpara se ne të shkëputeshim për të ndjekur edicionin e lajmeve, ju thamë se sonte do të udhtojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt, e kishim programuar këtë histori për ta treguar dhe javën e kaluar, për të gjitha ato që ndodhen, të nderuar miq, ne do ta riprezentojmë sonte, ndërkohë që është një histori e cila në një farë mënyrë na kthen në rubrikën tonë Ironia e Fatit, por është e gërshetuar me emisionin Njerez të Humbur. Unë do doja fillimisht të ndiqnim cila është historia e dy fëmijëve, Daniela dhe Aron. Ndjekim insertin dhe kthehemi më njëherë në studio. Në vitin 1980, Fatmir dhe Fiqeria Ahmati nga qyteti i Gramshit u lidhen në martesë. Çifti i ri me kalimin e kohës solli në jetë 3 djem, mirë po dëshira e Fiqeries ishte të kishte dhe një vajzë. Pak kohë më vonë, ajo mbeti shtatzën. Ishte 4 marsi i vitit 1989, kur Fiqeria solli në jetë jo një fëmijë, por 2 binjak, një djalë dhe një vajzë. Për qarat e tyre, ajo mundi t'i shionte fare pak, pasi disa qaste më vonë ndëroi jetë. Fatmiri, bashorti i Fiqeries, në kujtim të së shoqes, vendosi që vajzës t'i vinte emrin e saj, ndërsa të birit i Njerez. I dërmuar shpirtërisht, i duhej të mendonte për 2 të përsalindurit. Me pikëllim dhe dëshpërim, vendosi që të dërgonte fëmijët në bepatrofin e Vlorës.
Çdo muaj ai shkonte në Vlorë për t'i parë fëmijët. Mirë po vitin 1991 ishte ai që solli vendryshimin në jetën e të gjithëve. Tashmë fati i vogëlushëve ishte shkruar tjetër kund. Jim dhe Margaret Belek, një çift amerikan, mori përsipër t'i birthonte. Kjo natyrisht me miratimin e babait të tyre. Pra të nderuar miq, kjo ishte pjesa e parë e historisë së dy fëmijëve binjak, të cilët fati i çoi drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por unë sonte do doja të ftoja babain e fëmijëve, pra zotin Fatmir Amati. Mirëmbrëma zoti Fatmir, mund të urdhroni në studio. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit, mund të uleni. Ndërkohë që ne paksa ndoqëm historinë se çfarë ka ndodhur pra me familjen tuaj, me humbjen e bashkëshortes, me lindjen e dy fëmijëve binjak, ndërkohë që ju me 3 fëmijë të tjerë, pra i detyruar, vendosni t'i çoni fëmijët në shtëpinë e fëmijës, në Vlorë apo jo. Çfarë moshe kanë pasur? I quat me njerë sa po lindën apo? Këta i kemi quar sa po lindën me fjalë, kanë dhe 1 muaj në Gramsh, se nuk ishin në pesh, vajtën në pesh, pasaj i quar në jetimore në Vlorë. Edhe unë vinja zakonisht një në muajt po mos vinja edhe më përpara, si që të regua dhe vetin setin e parë. Në 91-shin erdhi një Amerikan, mi kërkoj, më erdhi në shtëpinë, në fshatë, në pratimi, jallë. Edhe unë, neve nuk dimim se si do bëshë, se ishte sa po prishur sistemi, se do ngelqin këto jetimoret, apo s'do ngelqin, nuk dimim se ku do shkonim. E kuptoj. E më s'fundi vendosa ja dhash këti Amerikanit. Kemi pasur lidhje deri në 2004 me letra. Para se të shkojmë aty, sepse edhe kemi ndërtuar një pjesë tjetër, ne, që do t'ja shpjegojmë teleshikuesve. Por erdhi një çift amerikan, duke mos ditur pra gjendjen e Shqipërisë se si do vinte, ishte koha e tranzicionit, shumë gjëra ndryshonin. Gjendja ekonomike e familjes nuk ishte shumë e mirë, bashkëshortja mungonte, kishte 3 fëmijë të tjerë për të rritur. Vendosët për të menduar për një të ardhme të mirë për 2 fëmijët binjak, që ishin djalë dhe vajzë, dhe me sa jam në dini, atëre ju ja vurët pra dhe emrin vendosët fiqiri dhe fiqirie. I kërkoj gjyqe tyre me fjalë, tha veru emrin e nënës, edhe unë si që tha, jo me fjalë nuk ja prisha, se pleqeria bën të vetëm, dhe vendosa djalit ja vura fiqiri, gocës ja vura fiqirete me fjalë, si që kishe emrin e ema. Ndërkohë që me ardhin e çiftit amerikan, ata vendosën t'i birësojnë të 2 fëmijët, ju menduat shumë gjatë dhe vërtet menduat për të ardhmen e tyre, vendosët që ata po të... Ata më kërkuan vetëm djalin mua. Mi po më thash, unë nuk i ndaj këta të 2, se këtyre u vdikja, ama thash, unë la 2 binjak të paktën, kudo që t'jenë këta të 2, t'jenë bashkë. Edhe ata pasaj vendosën, i muar të 2 fëmijët. Kështu ju vendosët që t'i jepnit pra pëlqimin që ata të birësoheshin, u larguan drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por gjithmonë çifti amerikan ju premtoi se do të ruante kontakte gjithmonë me ju. Patëm pasur lidhje me... Po, përpara se të shkojmë, por kjo ishte premtimi që ata ju bën. Po. Mirë. Në këto momente ne do të kalojmë në këtë pjesë të dytë të emision të historisë tuaj, në të cilën tregojmë se çfarë ndodhi kur ata shkuan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në bazë të atyre që ju na keni treguar. Ndjekim insertin dhe kthehemi më njëherë në studio. Jeta e fiqërisë dhe fiqëretit kishte ndryshuar totalisht, duke nisur që nga emri që ata do mbanin. Vajza u quajt Daniel, ndërsa djali Aron. Ata ishin vetëm 2 vjeç kur prindrit e tyre u bën çifti Belek. Vendi në të cilin jetonin ishte Virginia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës.
Fëmijët po rriteshin dhe normalisht tashmë i kishin mësuar të vërtetën se si kishin bërritur deri në Amerikë. Ata filluan të shkruajnë letra për familjen që kishin lënë në Shqipëri, ndonse ato dërgoheshin në gjuhën angleze. Daniel shkruante se dëshironte shumë të dinte rreth nënës që e lindi dhe vëllezërve që kishte e familjes në Shqipëri. Madje shpreh se i kishte marrë malli dhe dëshironte që shumë shpejt të takohej me ta. Të gjitha këto vazhduan deri në vitin 2004 dhe më pas gjithçka ndërpre. Është Fatmiri, babai i tyre, i cili dëshiron të rilidhë sërish kontaktet me fëmijët e tij. Pra deri në 2004 ju patët kontakte të rregullta, ne ndoqëm pam edhe fotot, letrat që dërgonin fëmijët në gjuhën angleze. Me sa duket me ikjen nga Shqipëria ata humbën dhe shqipen, megjithatë shkuan në shkollë amerikane, atje mësuan anglishten, u ritën aty dhe letrat vinë në gjuhën angleze. Djali gjithmonë kërkonte të merrte vesh cila ishte historia e nënës, ndërkohë që vajzat shpesher shprej, ne i kemi lexuar letrat që ju keni sjell tek ne, shprej se do të kishte shumë dëshirë që të takonte vëllezrit, baban, të jetonte pranë tyre. Pra, me sa duket edhe çifti amerikan i ka treguar për origjinën e tyre dhe i ka treguar gjithçka për sa i përket Shqipërisë. Ju pra keni pasur kontakt dhe me letra dhe me fotografi deri në 2004. Deri në 2004. Dhe keni këto foto që ne sapo ndoqëm, apo jo? Më tej, çfarë ndodhi? Më tej ne s'kemi lidhje me fjalë, as me letra, as me ashtu. Unë për vetë time si baba nuk kam lidhje. Dësa djem, nuk e di me fjalë, nuk më tregojnë të drejtën djem, se mund të kapën me internet, mos si kanë kapën. Mos e kanë kërkuar po në internet, mos ndoshta tani nëpërmjet rrjetit social, në Facebook, mos ndoshta kanë kontaktuar. Tre djemtë të tjerë që janë më të mëdhenj, nuk jetojnë këtu, apo jo? Ata janë në emigracion. Sot s'janë asnjëri këtu me fjalë. Megjithatë, ti je në dieni në qoftë se ata flasin dhe kanë kontakte, e dinë se ku ndodhen momentalisht. Duhet të thënë se nga fiqirete dhe fiqiri, çifti amerikan ja ndroi emrat dhe ja vuri Daniela dhe Aron. Ne ndoqëm dhe fotot e tyre në një moshë kur ata kishin filluar të shkonin në shkollë. Ju që nga momenti që ata janë larguar nga Shqipëria nuk i keni parë më, vetëm fotot që keni parë? Vetëm fotot. Si kam pas, qikojmë ato të shikoj sa t'jem gjallë me fjalë. Dua të takoj me ta, po. Ndërkohë në qofse të ndjekin, ose në qofse se ja u përcjellin shumë teleshikues. Në qofse ja përcjellin shumë teleshikues. Jo pa qëllim në elam tani rastin tuaj, sepse kemi 6 orë diferencë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty është koha tamam për të ndjekur emisionin tonë dhe na ndjekin shumë shqiptarë, shumë njerëz që mund t'i njohin. Unë bëj thirrje me fjalë si prind që të kontaktoj me mua, të çmallem, nuk dua që të rrinë me mua. Të kontaktoj me mua që t'ja ndizën, të takoj me ta me fjalë, mundësisht, edhe ata që kanë dieni të na njoftojnë. Ata janë larguar Fatmir në moshën 2 vjeçare dhe sot duhet të jenë 24 vjeç. 24 vjeç. Vjen mars të moshin 24. Pra kanë kaluar rreth 22 vjet. 22 vjet. Përveç atyre fotove që ndoshta ata kanë qenë në moshën 8-9 vjeçare, në të foto atyre, ata janë rreth 11-12 vjeç. 11-12 vjeç. Nuk kam të tjera. S'kam marrë të tjera. Nuk e di, pra ti nuk jenë djeni se çfarë ka ndodhur me ata, si ka vijuar jeta e tyre më tej. Keni dërguar letra të tjera në atë adresë? Kam dërguar letra, por nuk më janë kthyer, nuk më është kthyer përgjigje. Letra kam dërguar përgjigje s'më shkruaj. Po ti ashtu mund të më ktheshe letra, që nuk ndodhet këtu me fjala. Letra s'më shkthyer, po dhe përgjigje s'më shkthyer. Fatmir, unë do doja të bëja edhe një pyetje tjetër që mundet ta bëjnë shumë teleshikues që na ndjekin, pra në momentin që ti ke aprovuar për t'i birësuar çifti amerikan, ju ke dhënë të drejtën dhe
përse vjen mbas kaq vitesh? Kemi ardhur një herë përpara, po... Jo në emisionin tonë, por pse vjen t'i kërkosh tani kur ti ke dhënë të drejtën që ata të birësohen dhe të vazhdojnë jetën e tyre. Cila është ajo ndjenjë që ty... Gjështu, ndjenja ime është që ata janë prind, janë fëmijët e mi, më ka marrë malli që ti takoj me fjalë, po unë nuk dua të rrinë me mua. Plus që tani janë dhe në një moshë madhore, apo jo, janë 24 vjeç dhe kanë të drejtë. Janë tamam. Janë tamam, ata kontaktoj me prindet edhe të shkojnë në vendin e tyre, se unë nuk... Ku të të qëri, se biles në 2001 goca donte të vinte dhe unë nuk e të roqja. I thash, rri aty, ata i kem, do t'i respektojsh më tepër, se që më respektojsh mua si baba, do të respektojsh ata se po të rritin, po të bëjnë. Ke menduar jetën e saj, sepse për jetën e saj. Ju momentalisht ku jetoni? Unë në Gramsh. Vazhdonin të jetonin në Gramsh. Duke menduar se fëmijët kanë jetuar në Virginia, në një shtetë si qështë Amerika, dhe gjithmonë ke menduar për të mirën e tyre. Duke ndrydhur ndjenjat e tua prej prindit. Detyrimisht, kemi për detyrë që... Sigurisht. Prindi vuan, pra bën shumë për fëmijën, apo jo? Qarti bësh, në ra për pjesë. Thjesht ti dëshiron të dish se ku ndodhen, si ka qenë jeta e tyre, çfarë është bërë me ta. Sot ata duhet të jenë 24 vjeç. Nuk e dim në qoftë se janë të dy bashk, në qoftë se janë ndarë, në qoftë se secili ka krijuar jetën e vet, çfarë drejtimi ka marrë jeta e tyre. S'jap do të asnjëfar përgjigje. Fatmir, në fakt ne kemi filluar kërkimet, pra që nga momenti që ju keni sjell historinë në emisionin ton, disa herë kemi kontaktuar me ato adresa që ju na keni dhënë dhe duhet thënë se në ato adresa edhe ne nuk na është përgjigjur, absolutisht, asnjë person. Kjo nuk do të thotë që ne kemi ngelur aty, sepse unë e them vazhdimisht në emision që këto histori janë shumë të vështira, por jo të pamundura. Në këtë botë, asgjë s'është e pamundur. Zoti lë një dritare për ne, për të gjetur pra të vërtetën, dhe për të bashkuar njerëz, për të bashkuar zemra, sado kilometra larg të ndodhen. Në fakt, ne kemi mësuar, tashmë teknologjia ka ecur. Ka ecur përpara. Ka ecur përpara. Kemi rënë dhe kemi parë disa adresa të prindërve, kemi filluar të kërkojmë rreth prindërve të tyre birësues, që të bijem në gjurmë të fëmijëve. Kemi mësuar disa pra lëvizje që ata kanë bërë dhe unë dua të them sonte në bazë edhe të informacionit që ka dhënë korespondenti jonë Qazimi Doda në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, javën e kaluar ne patëm dhe lidhje me të. Dua të them se kanë ndruar rreth 4 adresa. 4 adresa. Kjo është arsyeja përse ndoshta letrat shkonin dhe ktheheshin mbrapsht dhe nuk merrshin. Megjithatë, ne kemi vazhduar kërkimet, gazetarët e emisionit kanë vazhduar kërkimet dhe unë dua të them se ndoshta e ke menduar ndonjëherë se Daniela mund të ketë krijuar jetën e saj, mund të ketë krijuar familjen e saj. Edhe ti mund tjetë edhe gjysh. Mbas mosh se e kam menduar këtë, se i thonë 24 vjetë qupë, ndryshon djali me qupën. Unë dua të them se ne pra kemi disa informacione të rëndësishme, të cilat ndoshta mbas kaq vjetësh unë do t'jap një të dhënë të rëndësishme. Daniela është e martuar dhe ka dhe një fëmijë. Këtë kemi zbuluar, ndërkohë që Aroni është rritur goxha dhe kemi gjetur disa foto të moshës së tyre aktuale. Unë do doja të ktheheshim nga ekrani dhe të shikonim se si janë ata sot. Atëherë është postela. Përpara se të... Ndërkohë përpresim edhe fotografitë që do të shfaqe. Unë do doja të bëja me dije kërkimet që ne kemi filluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për 2 fëmijët. Fillimisht kemi kërkuar në bazë të adresave që kanë ardhur letrat në Shqipëri, të paktën deri në vitin 2004. Në fakt, ato adresa tashmë dhe numrat e telefonit që kemi patur figurojnë në emër të tjetër kujt. Domethënë, nëse deri në vitin 2004 i përkisnin çiftit Belek, tashmë janë domethënë në emër të një familjeje tjetër. Ajo që dim tjetër është se fëmijët kanë ndruar shpesh herë adresat, në paktën këto vitet e fundit, kanë qenë në vende të ndryshme, dhe nga Virginia pastaj janë transferuar për në Texas. Jemi përqendruar aty.
Pra, kanë udhëtuar, janë larguar nga Virginia, kanë shkuar në Texas. Kjo ishte arsyeja pse ju nuk mundet dot të binit në gjurmë të tyre. Megjithatë, në Texas aty është ngushtuar rrethi, Texas i vërtet është një shtet i madh, dhe ne sonte kërkojmë ndihmën e gjithë atyre shqiptarëve që jetojnë në Texas dhe duke dëgjuar këtë histori, ndoshta mund t'ju kujtojë diçka, pra historia e dy fëmijëve binjak, të cilët kanë ardhur nga Shqipëria, vajza me emrin Daniela dhe djali me emrin Aron. Jemi duke pritur e thash edhe fotografitë që do të shfaqen, besoj shumë shpejt në ekran. Jemi përqendruar në Texas dhe kemi kërkuar gjithë ndihmën, madje bashkëpunëtori jon më i ri zoti Qazim Dota, që unë dua ta falenderoj, ka filluar punën njerëzisht aty dhe mund të themi që ka marrë disa indikacione apo disa udhëzime të sakta të një adrese të mundshme që ku mund të ndodhen ata momentalisht. Megjithatë jemi në pritje duke mbajtur lidhje të vazhdueshme se shumë shpejt do të zbulojmë edhe vendodhjen e saktë të dy fëmijëve se ku ata mund të jenë. Ndërkohë që ne jemi në ankth dhe në pritje së bashku me babain për të parë fotot e dy fëmijëve si janë ata momentalisht. Jemi duke të pritur ty, Benar, dhe Regjinë, ndërkohë që të shikojmë fotot e të dy fëmijëve, të cilat gazetarët e emisionit kanë investiguar, kanë hulumtuar, ndërkohë dua të falenderoj dhe Qazimin, i cili ka bërë dhe vazhdon të bëjë edhe në këto momente që ne flasim një punë të jashtëzakonshme me kërkimet me grupin e tij të vullnetarëve në Texas për të rënë pra në gjurmë të fëmijëve dhe për të gjetur një numër kontakti të tyre, si dhe adresa, ndërkohë që kjo është Daniela. Kjo është Daniela, me gjithë djalin e saj, vitet kanë kaluar, apo jo? Vitet ikin. Vitet kanë kaluar, ajo është rritur, tashmë është bërë nën vet. Këtu është Daniela me djalin e saj, ndërsa ky është Aroni, në moshën aktuale që ne flasim. E përfitëroj me fjalë se ngjan me të vëllezrit. Po, ngjan me të vëllezrit. Me sa duket jetojnë në Texas, por të paktën ti sot pe fotot e tyre se si janë ata sot. Po, sot, po. Ndoshta nga momentin në moment, ndoshta në ditët në vazhdim, ne do të kemi dhe një numër kontakti, megjithatë duke parë fotot, unë do t'ju doja t'ju bëja thirrje të gjithë shqiptarëve që na ndjekin momentalisht nga Texasi. Në qoftë se i njohin këta persona, në qoftë se din ku ndodhen Daniela dhe Aron, do t'i luteshim të na ndihmoni të binim hynë në kontakt me këta, sepse origjina e tyre është shqiptare, gjithmonë kanë pasur kontakte deri në vitin 2004 me babain e tyre, dhe nga 2004 për shkak se kanë ndryshuar shumë adresa, për shkak se nuk e dim se si mund të ketë vijuar jeta e tyre, kanë humbur çdo lidhje me ta. Unë jam e bindur që dhe ata vetë duan të kontaktojnë dhe të lidhen me babain, megjithatë, ndoshta në ditët në vazhdim, por pse jo deri në fund të emisionit mund të kemi diçka më konkrete. Inshallah zotit. Të paktën ti pe fotot vitet kanë kaluar, a? Vitet ikin. Çfarë të bësh? Kjo pas ka qenë jeta, s'kemi që bëjmë. Sigurisht, sigurisht. Këtë fat kemi pasur ne. Stella, mund të themi dhe të dhëna të tjera të cilat janë të rëndësishme, po? Unë duat bëjmë dije që fotografitë të morën nga Facebooku, madje ju kemi dërguar dhe një mesazh të dy fëmijëve duke ju shpjeguar që babai ka ardhur për t'i kërkuar, domethënë në emision, tashmë ata janë të informuar se si kanë mbritur deri atje. Por nuk është marrë një përgjigje nga ana e tyre, domethënë ju shkruar vazhdimisht edhe nuk na kanë kthyer një përgjigje. Është dhënë në zona në Texas, në çfarë zone të Texasit? Ku mund të përqendrohen sepse Texasi është i madh, sigurisht, por në çfarë zone mundet të... Është i madh faktikisht, thash bashkëpunëtori jon më i ri zoti Qazim është duke punuar gjerësisht për këtë dhe javën tjetër besoj që do kemi detaje më të hollësishme, pasi janë disa të dhëna paraprake që edhe për të mos u nxituar nuk do donin që t'i zbulonin të paktën nga përgjigja e bashkëpunëtorit. Megjithatë, kthehemi edhe një herë tek prindit birësues, se edhe nëpërmjet tyre ne mund të sigurojmë ndonjë numër telefoni, është gjetur pra mamaja e fëmijëve, zonja Margaret, e cila janë çifti që kanë bërë edhe birësimin e fëmijëve në Shqipëri. Po, e cila punon pra në një organizat, mund ta japim këtë sepse na ndjeken shumë nga Amerika në këto momente dhe mundet të kërkojnë dhe nëpërmjet faqeve të ndryshme në internet, të cilat ne këtej nga Shqipëria nuk mund të hyjmë dot, por ata që jetojnë në Amerikë mundet të hyjnë të
navigojnë dhe të gjejnë ndoshta të dhëna të tjera për zonjën Margaret Belek. Mund të themi që zonja Margaret ka punuar domethënë si vullnetare në një qendër bamirësie dhe në vitin 2004 ajo pastaj ka dalë në pension, domethënë ka shërbyer në këtë qendër për bamirësi dhe në vitin 2004 pastaj ajo ka dalë në pension. Domethënë kanë kaluar shumë vite dhe tashmë ndoshta ajo mund të jetë pak e moshuar, kështu që ky është informacioni që disponon. Gjithashtu edhe nga letrat që fëmijët kanë dërguar, domethënë çifti më saktë, që kanë dërguar në adresë të zotit Fatmir në Gramsh, aty shkruaj se ishin mirë domethënë dhe i të dhënë dhe informacioni që i fundit që viti 2004 ajo kishte dalë në pension. Ndërkohë që këto janë të dhënat pra dhe për prindrit, jemi përqendruar në Teksas, nuk është dhënë diçka konkrete për sa i përket vendin, çfarë vendi në Teksas mundet të jetojnë të dy fëmijët. Mendoj se të dy janë bashkë, vazhdojnë të jenë sërish bashkë? Po, fëmijët thash Daniel është martuar tashmë, ka kryer familjen e saj, ka shkolluar natyrisht. Dhe kam përshtypjen dhe thash nga informacioni që kemi patur që djali Aron vazhdon të jetojë ende me prindrit e tij. Djali vazhdon të jetojë me prindrit, ndërsa Daniela është martuar, ka krijuar familjen e saj, madje ka dhe një djalë, sepse pam fotot e saj që ju zoti Fatmir jeni bërë dhe gjysh tashmë. Të shpresojmë të shikojmë ndoshta deri në fund të emisionit se do të kemi pra reagimin edhe të gjithë atyre teleshikuesve shqiptar që na ndjekin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të jemi në pritje. Megjithatë sonte është hedhur një hap, ju keni parë fotot e tyre se si janë ata sot. Dhe dal nga dal do të bijem dhe në gjurmët e tyre. Faleminderit. Është hedhur hapi parë, pasi dhe që Azimi Andej është duke punuar me grupin e tij të vullnetarëve në Teksas për të pra ngushtuar zonën e kërkimeve. Më thoni, këtu pra për momentin këto ishin ato që donin të jepnin për historinë e dy fëmijëve pra binjak, të cilët janë larguar në moshën 2 vjeçare nga Shqipëria, janë birsuar nga një çift amerikan dhe sot me sa duket jetojnë në Teksas, vitet kanë kaluar, Daniela është martuar dhe ka një fëmijë, paktën ka një djalë. Këto janë informacionet e fundit që ka siguruar emisioni Njerez Humbur, si nëpërmjet kërkimeve dhe ulëmtimeve të tij, por edhe nëpërmjet verifikimeve dhe të dhënave që ka dhënë korrespondenti jonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zoti Qazim Doda. Atëre, kemi diçka tjetër për të shtuar? Atëherë jemi në pritje, do doja regjia kalon në një hapësirë publicitare dhe kthehemi me një herë, mos u largoni të gjithë ju që na ndiqni momentalisht nga Amerika, sepse sërish do të kalojmë në një histori tjetër po në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që do të jemi në pritje të çdo të dhënë dhe informacione që ju keni për historinë e dy fëmijëve binjak, të cilët me sa duket jetojnë në Teksas. Por ne jemi në çastin final tashmë për të siguruar numër telefonit të tyre dhe për të lidhur ata me babain dhe me vëllezrit. Të shpresojmë që do t'i dalim në fund kësaj historie, sepse vetëm duke dëgjuar zërin e tyre ne do të kuptojmë se ata janë shëndoshë mirë dhe në këtë mënyrë kanë lidhur dhe njëherë kontaktet me babain dhe me pjesën tjetër të familjes tu në Shqipëri. Kalojmë në një hapësirë publicitare, mos u largoni, do të themi shumë shpejt dhe menjëherë vazhdojmë me historinë tjetër. Me datë 30 nëntor dhe 1 dhjetor, festivali 13 ndërkombëtar operistik, Marije Kraja. Një nga eventet kulmore të skenave tona, që nga viti 1999, ky festival ka ngritur karrierat artistike të disa prej yjeve të botës operistike. Duhet shumë kurajo dhe niveli i lartë për të konkuruar në të. Cilët do jenë këngëtarët e këtij viti përzgjedhur nga jurit tona në Tiranë, Milano, Vienë e New York. Ndiqini më datë 30 nëntor dhe 1 dhjetor, ora 19 në Teatrin Kombëtar të Operas, edicioni i 13 i Festivalit Ndërkombëtar Operistik Marije Kraja. Për herë të parë në këtë edicion, të gjithë këngëtarët do të konkurrojnë jo vetëm me arjet më të bukura të literaturës operistike, por dhe këngë klasike për çmimin special Song Prize, duke i dhuruar publikut dhe garës së tyre një repertor të magjishëm. Festivali transmetohet ekskluzivisht nga Radio Televizioni Shqiptar.
Ky edicion mbështetet nga Ministria e Kulturës. Sponsor General, Eagle Mobile. Sponsor, Sky Hotel. Ambasada Amerikane. Instituti Italiani Kulturës. INSIC. Ambasada Franceze. Festivali i 52 i këngës në radio televizion. 16 artistë në garë. Këngë të reja në konkurim dhe këngë të njohura nga festivalet në vite. Duete të konkurentëve me këngëtar big. Trinet spektakolare të muzikës shqiptare. Live. Orkestra e radio televizionit shqiptar dhe formacioni orkestral. Interpretime unike të këngëtarëve, nga të cilat do të zgjidhet kush do të përfaqësojë Shqipërinë në festivalin evropian. Muzika e vërtet shqiptare në skenën e pallatit të kongreseve. Gjenerata e talenteve në festivalin e këngës në radio televizionin shqiptar. Në ndihni në 26, 27 dhe 28 dhjetor. Jemi kthyer në studio, të nderuar miq, jemi në këtë transmetim të drejtë për së drejti, në kërkim të fatit personave të humbur e të zhdukur, ndërkohë që falenderoj gjithë ata të cilët janë duke telefonuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ofrojnë ndihmën e tyre në kërkimet për të dy fëmijët binjak, pra të cilët tashmë janë 24 vjeç me origjinë nga Gramshi dhe që janë birsuar në moshën 2 vjeçare nga një çift në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne presim telefonata dhe informacioneve tuaja, është arritur të gjendet pra mosha e tyre aktuale, fotot e tyre në moshën e tyre aktuale, Daniela është e martuar dhe ka një djalë, ndërsa Aroni vazhdon të jetojë akoma me prindrit e tij. Mendohet se jetojnë në Teksas, nuk jemi lokalizuar akoma se në çfarë vendi të Teksasit, por ndoshta nga momenti në moment ne mund të marrim dhe një telefonat, mund të lidhemi me qazimin nga Amerika për të marrë vesh në qoftë se ata kanë mësuar diçka tjetër më të re në lidhje me fëmijët. Dhe siç ju thash, para se të shkëputeshim për hapësirën publicitare, do të kalojmë tani po në një histori tjetër, po në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por përpara. Në pjesën e parë të emisionit ne transmetuam një ironi fati dhe bëhet fjalë për historinë e dhurata hodës ose dhurata karbonarës. Në fakt, sot me prezantimin e historisë së saj, ne kemi marrë informacione shumë të rëndësishme, të cilat unë pak sa ja thash dhuratës, megjithatë i dhash fjalën se ndoshta gjatë zhvillimit të emisionit do t'jepja diçka konkrete se çfarë ka ardhur sonte në lidhje me historinë e saj dhe do doja të bënim gati edhe një herë një lidhje me dhuratën në Itali, e cila ndoshta ka marrë të dhëna dhe informacione, na ndjek nëpërmjet internetit. Por akoma nuk di se në qoftë se sonte kemi ndonjë përgjigje në anën tjetër të telefonit. Duhet thënë se dhurata kërkon prindrit e saj biologjik, kërkon rrënjët e saj. Në moshën 15 vjeçare, ajo pra ka marrë vesh se është një fëmijë i birsuar, pasi ka qenë e birsuar nga familja Karbonara. Në moshën e saj 15 vjeçare rastësisht ka marrë vesh të vërtetën e jetës së saj, të vërtetën e historisë së saj, por asnjëherë nuk ka guxuar për të mos prishur marrëdhënie edhe me prindrit e saj birsues, të pyesi për hollësi të ndryshme. Ndërkohë që me
humbjen e jetës së dy prindërve, pra ata janë larguar nga jeta, ajo tashmë jeton me familjen e saj në Itali, ka 2 fëmijë, por gjithmonë e ka shqetësuar diçka shumë thelbësore, siç është ekzistenca e saj. E ka shqetësuar, siç e tha dhe ajo, se kush është, nga vjen, cila është origjina e saj. Kjo e ka bërë të kërkojë ndihmë në emisionin ton, duke kërkuar prindrit e saj biologjik. Menjëherë sa ne kemi prezantuar në pjesën e parë të kësaj mbrëmje historinë e saj, kanë mbritur telefonatat e para. Dhe unë dua në këto momente një lidhje, pra në qoftë se kemi lidhje telefonike ose me Skype, me dhuratën, për t'i dhënë lajme të reja, të cilat kemi zbuluar për momentin në këtë emision, i cili është drejt përse drejti dhe që çdo informacion verifikohet në kohë reale. Atëherë kemi dhuratën linja numër 1, regjia. Dhurata, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Edhe një herë të përshëndes. Atëherë, siç të dhash fjalën, do të bënim një lidhje tjetër me ju, nëse ne do të kishim të reja, dhe me sa duket kemi të reja, dhurata. Nuk e dini që se kemi këtë lidhje me Skype, o vetëm me telefon. E kemi vetëm me telefon lidhjen. Dhurata, atëherë kemi të reja. Do të bëjmë gati lidhjen me Skype, derisa ne të japim të dhëna të rëndësishme që kanë mbritur sonte në adresë të emisionit ton me ju. Edhe njerë, jemi duke ndjekur dhe ne tani. Atere, dhurata, unë do doja fillimisht të të bëja një pyetje. Kur e ke ndjekur vazhdimisht emisionin ton? Më përpara? Në emisionin tuaj e kam parë, më përpara jo. Po? E kam parë tani në kompjuter. Cila ishte arsyeja, menduat se duke u drejtuar në këtë emision do të merrit një përgjigje, do të gjenit prindrit e tuaj biologjik? Po, kisha, kam parë në kompjuter, më shtyti më shumë. Na ke ndjekur nëpërmjet YouTube dhe nëpërmjet... Atëre, kështë menduar sonde se mundet të merrje një përgjigje? Kur ne filluam të lidheshim për herë të parë? Sonte jo. Unë dua të të them se ky emision është... Jo, se e kam parë emisionin tuaj. Po? Edhe ka dashur kohë, kanë qenë edhe që kanë kërkuar prindrit edhe nuk i kanë gjetur me njerë. Ndërkohë që unë dua të them se ky emision zhvillohet në kohë reale, është live. Dhe çdo histori, dhe çdo foto, çdo informacion që ne publikojmë në ajër, probabiliteti që dikush ta ndjeki është jashtëzakonisht i madh. Kur them dikush ta ndjeki, këtu mund të jetë edhe prindrit e tu biologjik, mund të jenë dhe pjesa tjetër që ti kërkon, apo jo? Më dëgjon? Po, të dëgjoj. Unë të thash në lidhjen e parë që ne bëm, në momentin që ne flisnim të dyja, të thash se a ke menduar ndonjëherë se ju mund të keni të kërkuar njëra tjetrën? Njëra tjetrën nuk e kam menduar. Nuk e kam menduar që nëna ime mund të më kërkoj, po nuk... Gjithmonë atë mendimin që... Kush është kurioze të më njoj, jam edhe emocionuar. Të kuptoj shumë mirë dhe unë do të ndihmoj që t'i heqim bashkë emocionet, sepse është një jetë që ti ndoshta do zbulosh mbas si të ulen dritat e kësaj studio dhe ne mos jemi më në studio, por ndoshta do zbulosh atë pjesën tjetër që ti ndoshta nuk e di, por që ekziston diku dhe është pavarësisht atyre që ne dim. Faleminderit. Unë do të them diçka. Dhurata, dua të them diçka. Ti je vajze vetme, gjithmonë më thuaj, ke pasur dëshirë të kishe motra, vëllezër? Plot. E kam pasur dhe i thosha gjithmonë mamit. Dua një motër, kur isha e vogël, dua një motër, pse të më bërë një motër, një vlla. Po nëse unë të them se... Shikoja gjithone, se shikoja... Dhurata, në qoftë se unë t'jap një lajmë sonde, të them se
Ti nuk ke një motër, po ti ke 3 motra, dhurata. 3 motra. Nuk 3 motra. Po, dhe e ke... Nuk e mendoj, nuk e imaginoj dot. Më thuaj pak, në çfarë vendit Italisë jeton? Unë jetoj në afër Malpensës. Afër Malpensës? Në zonën e Varezës. Po, në zonën e Varezës. Unë të thash dhe pak më përpara, pa e ditur se çfarë mund të dilte. Pra nga publikimi i historisë tënde, pa e ditur se çfarë zhvillimesh do të merrte historia jote, por jeta luan me ne në mënyra nga më të ndryshme, që me këto histori mund të shkruheshin shumë skenar filmash, mund të shkruheshin shumë romane, megjithatë këto janë të vërteta dhe reale. Imagjinoje si kur unë të thash pak më përpara, pa e ditur, por instinktivisht të kalojë në rrugë dhe ta takoja atë apo ta ndeshje rastësisht. E ke imagjinuar ndonjëherë se ju mund të jeni shumë pranë njëra tjetrës, kur them pranë ndoshta në të njëjtin vend ku ti jeton në Itali? Jo. Kur nuk e kam imagjinuar. Shumë surpriza po të themi sonte. Atëherë që të mos mbaj në ankth, ne kemi rënë në gjurmë të nënës tënde. Dhe unë kemi rënë në gjurmë të nënës tënde biologjike. Ti ke një familje të madhe, ke 3 motra dhe 1 vlla. Dhe ti je fëmia më i vogël. Unë jam e vogla. Ti je me vogla. Historinë tënde do ta marrësh vesh mbasi të mbyllen dritat e kësaj studio. Por të them se je shumë afër nënës tënde dhe familjes tënde. Kur të them shumë afër, bëhet fjalë gjithmonë për në Itali. Aida, unë nesër kam natën, jam në Turk, se punoj në punoj në to, shpitë ripozë, që thonë. Po. Ka të di ripozë. Nesër nuk e di se si do punoj. Ti do punosh me shumë energji, me shumë forca, sepse një faqe re hapet në jetën tënde, dhurata. Edhe në familjen tënde, sigurisht. Unë kaq dua të them për momentin. Do të bëjnë Natalet bashkë. Po, do të them dhe diçka tjetër, se ajo që ne dyshonim dhe ajo që tham në fillim, ndoshta origjina e vërtet e jotja është nga Korça, pra i e korçare. Nga të dy prindrit. Unë mendoja gjithmonë kabaje. Je korçare nga të dy prindrit, megjithatë për të dhëna, për informacione më detajuara, ato të takojnë vetëm ty, edhe familjes tënde, nënës tënde. Unë shpresoj që ju të takojnë shumë afër dhe të gjithë këtë ne t'ja tregojmë të teleshikuesve, ndoshta me pëlqimin e të dyja palëve, megjithatë rëndësi ka që ti sonte more vesh pra ekzistencën tënde të vërtet. Shumë falenderit, Aida, shumë falenderit. Të përshëndes, të uroj gjithë të mirat në jetën tënde, dhurata, edhe me njerë mbasi ne të mbyllim pra këtë telefonat dhe lidhjen tonë me Skype, gazetarët e mi do të t'japin të dhënat të tjera më të hollësishme, se si ti mund të lidhesh me ata dhe jam e bindur që do të dëshiroj edhe në këto momente që ne flasim, por rëndësi ka që i ke shumë afër teje. Shumë falenderit, Aida, dhe për juve, edhe punë të mbarë dhe mbarësi për çdo gjë. Të them dhe diçka tjetër të fundit, se ata kanë telefonuar me një herë vetë dhe janë shumë në ankth të takojnë sa më shpejt. Falenderit. Të përshëndes, të urojnë... Dhe jam shumë emocionuar. Gjithashtu dhe ne, sepse nuk e prisim, ishte diçka e pa përcaktuar dhe e pa parashikuar edhe për ne. Kjo është e bukura e këtij emisioni dhe ajo që ndodh vërtet është reale. Dhurata, unë të falenderoj, të përshëndes, të uroj një natë të mbarë ty dhe familjes tënde dhe për çdo të re, sepse teleshikuesit duan të dinë se kur do takohesh, ne do t'i njoftojmë ata në emisionet në vazhdim. Unë të përshëndes nga Shqipëria, nga Tirana, të uroj gjithë të mirat. Shpresoj mos ndahesh më kurrë me familjen tënde. Edhe unë të përshëndes nga Italia. Natën e mirë, Dhurata. Natën e mirë, falenderit shumë. Natën e mirë, përshëndetje.
Pra të nderuar miq, ishte një informacion që filloi pra që në momentet e para që ne publikuam këtë histori dhe pati një happy end, me njëherë në anën tjetër të telefonit ata u përgjigjen për t'i kthyer përgjigje dhuratës, se ndoshta dhe ata e kishin kërkuar një histori jashtëzakonshme, të cilët ndoshta më hollësisht dhe me pëlqimin e dyja palëve ne mund t'ja u tregojmë pra në emisionet që do të vinë. Të paktën gjetën vendodhjen e tyre dhe jetojnë shumë afër njëra tjetrës, pra jetojnë të dyja pjesët në Itali. Këtu përfundon historia e dhurata hodës dhe ne vazhdojmë me historitë e tjera. Do të kalojmë në këto momente prap në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të kërkuar pra një familje, për të kërkuar zonjën Liliana së bashku me djalin e saj, Arsen Petani, të cilët emigruan drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë fillimisht do doja të ndiqnim të gjithë së bashku historinë e tyre dhe kthehemi me njëherë në studio. Këtu fillon dhe zanafilla e historisë së tyre. Ishte viti 1998, viti cili do të shënonte dhe largimin e Liliana Bushit dhe djalit të saj, Arsen Petani, drejt tokës së premtuar Amerikës, për një jetë më të mirë. Peripecit e kaluara në jetë ishin të shumta për Lilianën. Ajo u detyrua të arriste e vetë me djalin e saj, pasi martese që nuk zgjati shumë. Arseni ishte vetëm 3 vjeç kur prindrit e tij vendosën të mos jetonin më bashkë. Në këtë moment, jeta e tyre do të merrte tjetër drejtim. Tashmë ata kishin vetëm njëri tjetrin dhe të panjohurën që shfaqej si mirazh shprese përpara tyre. Vitet kalonin duke pasur njëri tjetrin. Në një moshë fare të re në prag të ndryshimit të sistemit, Arseni u gjend përballë dëshirës për të nisur një jetë të re larg Shqipërisë. Ora e ndryshimit po afronte edhe për të. Arseni u bë pjesë e turmës së madhe të njerëzve që kishin pushtuar ambasadat, ku secili prej tyre priste me padurim lirinë e mohuar. Pasi mbërinë në Gjermani, përballja me këtë vend ishte shumë e vështirë, por dëshira dhe vullneti i tij bën që pa kaluar shumë kohë ai të merrte me vete të ëmën, njeriu më të shtrenjtë për të. Qëndrimi në këtë shtet zgjat 3 vjet për Lilianën, të cilën policia gjermane e ktheu në Shqipëri, pasi ishte pa dokumentat përkatëse. Pas një kohë të gjatë pritje, Arseni kishte në plan të finalizonte ëndrrën e tij. Ai emigroi drejt Amerikës dhe peripecit në një tjetër tokë të huaj ishin një të pakta për të. Pasi u stabilizua në Hartford të New Yorkut, brenda pak kohësh, Arseni tërhoqi dhe nënën e tij. Tashmë jeta po merrte një rrjedhë normale edhe pse shumë kilometra larg njerëzve të tyre. Liliana asnjëherë nuk i harroi nipërit dhe mbesat që kishte lënë në Shqipëri. Kjo dukej nga letrat dhe pakot që u dërgonte shpesh herë atyre në Shqipëri. Me mall dhe nostalgjia e kujtonte kohën që kishin kaluar aty. Edhe pse e vetmuar në shpirt, ata e mbushnin ditët e saj të zymta. Kjo korrespondencë vazhdoi deri në vitin 2001, kur dritani nipi Lilianës mori dhe letrën e fundit prej hallës së tij. Pas këtij momenti, çdo letër e dërguar drejt Amerikës kthehej mbrapsht. Që nga ajo kohë, ankthi dhe meraku i të afërmve në Tiranë vazhdon të rritet për hallën e tyre Liliana dhe djalin e saj Arsenin. Si është gjendja e saj shëndetësore sot, dhe pse u shkëputën korrespondencat me të krejt papritur? Dyshimi se asaj mund t'i ketë ndodhur diçka është ajo që shqetëson dritanin më së tepërmi. Pra
Pra të nderuar miq, kjo ishte historia e Lilianës dhe arsimit të cilët kërkohen nga Dritan Bushi, që është i ftuar sonte në studion tonë. Mirëmbrëma Dritan, mund të urdhëroni? Mirëmbrëma, përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mund të uleni. Pra, pak a shumë ne dëgjuam historinë. Megjithatë, unë do doja të më tregonit pak për lidhjen tuaj. Liliana është halla juaj apo jo? Po, halla ma tre babait. Po. Kurse djali është djali Jallës. Po. Arseni është djali Jallës ose Aci, siç ju e thrisni të shkurt. Aci i thasim. Si kanë qenë? Se di çfarë me kanë atje, Si kanë qenë lidhjet tuaja, kur ata kanë jetuar të në Shqipëri? Keni qenë shumë të lidhur me njëri tjetrin? Shumë afër. Shkonin në vitin. Mëtejat fillimisht shkuan në Gjermani, pastaj patën një orvatje, derisa përfunduan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Djali Jallës i ku në ambasadat. Kurse Liliana i ku pak më vonë. Në Gjermani? Po. U kthyen pastaj? Me vizë. Po, me vizë. Me vizë. I ku në Gjermani. Neti 3 vjetë. Detyrimisht e këthuen. Mëtej ata shkuan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pastaj në 98-ën ikur, në janar të 98-ës ka ikur Arseni në Amerikë. Kurse alla ikur në, po atë vit, po në gusht. Ka ikur në Amerikë. Ju keni pasur kontakte, pra dërgonit letra me njëri tjetrin deri në nëntor të vitit 2001. 2001, po. Kanë qenë letrat e fundit. Po, po. Pastaj më ktheshin mapsh, shedi socio. Në letrat që ajo dërgonte vazhdimisht, çfarë ju tregonte? I shkruante Liliana, i shkruante Arsimi? Letrat i çonte Liliana, që shkruante kurse vetëm të zarfi që shkruante adresën. Me sa kemi lexuar edhe ne për letrat që ju i keni sjellë dhe emisionin tonë, ajo vazhdimisht ka pasur mall për ju, për Shqipërinë, kujtonte gjithmonë momentet kur ju kalonit së bashku. E shumë periudat të tjera të cilat vazhdimisht ja u përmendte në letër. Pra, kjo tregon se nuk ka pasur asnjë arsye pse të humbi lidhjet me ju. Deri në 2001 kanë ardhur letra, pastaj letrat vinin nga Connecticut në New York apo jo, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mëtej ju u mundua të çonit letra dhe ato ktheheshin mbrapsht. Kush e di në ndrim adresë shtëpia, kush e di janë humbur ato. Që në kohën që ata janë larguar, nuk janë kthyer më asnjëherë? Asnjëherë. Se di, ka marrë në shtetësinë amerikane, se di. Nuk jeni ndjenin nëse kanë marrë apo jo shtetësia amerikane? Se ky e kursi në shtetës Gjerman. Po. Arseni. Kurse alla unë e shqiptej nga Shqipëria. Po. Dritan, juve ju ka shqetësuar fakti se pse ata nuk dërgojnë, çfarë mund t'i ketë ndodhur Hallës, djalit Hallës? Pse heshtin për kaq vite, apo jo? Sa vite janë bërë? Nga 2001-shi? Kanë 12 vjet, apo jo? U bë djali 11 vjetës. 12 vjet që nuk keni asnjë lajm prej tyre. Me gjithë këta persona, me gjithë këta njerëz që kanë udhëtuar drejt Amerikës, keni marrë ndonjë lajm apo ndonjë shenjë jete prej tyre? Asgjë. Nëse halla jote të ndjek sonte Liliana, apo dhe Arseni, djali i Hallës, çfarë do t'i thoshit? Nga ka më madhëshë. Thjesht të lajmërojnë që janë mirë, apo jo? Ato gëzojnë. Me sa shikoj, si t'ju janë bërë shumë e lodhë, pra keni pasur një lidhje të veçantë, apo jo? Me hallën tuaj, duke ditur dhe të gjitha ato halle, probleme që ajo ka kaluar, e ka rritur e vetë me Arsimin, me shumë probleme, me shumë halle. Ndërkohë që ju doni të dini se si është shëndeti saj, mendoni se jeton apo jo, dhe frika me madhe është se mos ka pasur probleme shëndetësore, apo? Po. Ka pasur probleme me shëndetin? Po, se ka qenë me tension, me zemër. Si që pandem në televizor, viti i parë që ishe në Amerikë, e s'mo me gripë. Ndërkohë që me njerë sa ju keni sjellë historinë e emisionin tonë, ne kemi filluar kërkimet. Në fakt, në bazë të atyre adresave që ju keni sjellë dhe atyre adresave që vinin letrat, duhet thënë se me sa duket, letrat janë kthyer mbrapsht sepse si duket ata kanë ndruar adresë. Dhe kjo ka qenë arsye përse ju nuk binit në gjurmët e
të dyve. Megjithatë, ne vazhduam kërkime dhe nëpërmjet gjithë bashkëpunëtorëve tanë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe unë sonte do të t'jap një lajm të mirë. Do të jap një lajm të mirë se ne kemi rënë vërtet në gjurmët e arsimit. Kemi rënë në gjurmët e arsimit dhe gjëja e parë, Arsenit, më falni. Gjëja e parë kemi dashur të dimë duke marrë parasysh dhe se frika juaj më e madhe është mos i ka ndodhur gjë hallës, është në jetë apo jo. Në fakt, ditën e djeshme ne kemi pasur një telefonat. Edhe unë do doja ta ndiqnim të gjithë së bashku. Po atë po jetën besoj. Apo kanë të ndjekim çfarë është kjo telefonat dhe me kë ne kemi folur. Në qoftë se kemi gati regjia, unë atëre do të doja të ndiqnim pikërisht me kë kemi folur në telefon dhe çfarë na është përgjigjur në anën tjetër të telefonit. Alo, përshëndetje. Po ju marr nga Tirana, zonjë? A flas me familjen Petani? Po, kush jeni ju? Unë jam Bernardi, gazetari i emisionit Njerez të Humbur. Tek emisioni jonë është drejtuar zotit Dritan, i cili kërkon të rilidh kontaktet me të afërmin e vet, me Arsenin, edhe me të jamën, me Lilianën. Dritan Bushi. Dritan Bushi, okej. Me kë po flas, zonjë, me Lilianën? Po. Ju jeni halla e Dritanit, apo jo? Po, halla e Dritanit jemi. Okej, më bëj qefi që të dëgjoj zërin. Unë nuk e di, ju keni patur halle, shqetësime, probleme që ndoshta keni ndërprer kontaktet? Jo, më s'kemi pasur asnjë hall, po. Ku di unë sepse asë nuk e di vetë, po që nuk kemi pasur një problem, jo. Dritani është në shtëpi, por gjithsesi ai do jetë këtë të mërkur këtu në emision dhe kishte shumë dëshirë që të kontaktonte me ju, sidomos me ju. Gjatë të mërkurës ju lidhim të flisni në telefon me të? Po, pas nesër të mërkurën. Okej, shumë faleminderit. Të faleminderit dhe nga ana juaj, gjithë të mirat. Pra, Liliana, halla juaj e shëndosë mirë, ne kemi rënë në gjurmët e saj, edhe na ka dhënë fjalen që sonte dëshiron të flasë, është e gatshme të flasi. Ja ta dëgjojmë, e kemi në telefonat, e kemi në linjë hallën? Je gati të flasësh? Linja nëmër 1 regjia? Mirëmbrëma? Mirëmbrëma, zonja Liliana, të përshëndesim nga Shqipëria, të përshëndesim nga Tirana. Faleminderit, ku jeni ju? Si jeni, a jeni mirë? Mirë, ju kush jeni? Unë jam drejtuesja e emisionit, jemi këtu në një emision të drejt për së drejti dhe afër meje është Dritan Bushi, nipi juaj, i cili ka dashur të kontaktoj me ju dhe të lidhi ato kontaktet e humbura. Faleminderit shumë. A mund t'i flisë, Dritan mund t'i flasësh? Pa tjetër. A dhe s'kemi? Tani, si e, mirje? Mirë. Si ke nusen? Mirë, shumë. Tunin, mire ke? Shumë mirë. Mami si është? Mamaja në ka lënë. Kur mu i sa koka? Po ka 3 muaj e gjusë. Ua, po pëse? Nga se? Po rozua aty në shtëpi edhe. Vua që i shkërta? Pak, 3 muaj. Po qa se unë një kemba dora gjush? Po legenin. Ua. Zonja Liliana, 12 vjetë ju nuk keni kontaktuar, keni humbur lidhje dhe ndërkohë që këta dërgonin letrat ktheheshin mbrapsh. Megjithatë, kur unë e pyeta Dritanin përpara se të lidheshim me ju se çfarë nëse të ndiqte halla jote, çfarë do t'i thoshe, dhe sytë e tij u mbushën me lot dhe më tha se më ka marrë malli shumë. More, tani. Ura. Po unë e di se juve ikët në Greqi, more. Ja. Po kësima. Po ma shumë sa leta që kanë ikur në Greqi, sa? Ja. Prandaj që s'kemi folur bashkë, s'kemi lidhur. Ja, se e kam shitur atë shtëpinë e parë dhe mora atë tjetër. Ndajse për informacione më të hollësishme, ndoshta do të flisni, do t'ja japim numrin e telefonit dhe të gjitha të dhëna Dritanit që ju të flisni dhe mbasi ne të mbyllim këtë emision. Zonja Liliana, unë ju përshëndes, ju uroj një jetë të mbar atje së bashku me djalin tuaj.
Shpresoj që gjithçka të ecë mbare mirë dhe shpresoj që mos humni asnjëherë kontaktet me njëri tjetrin sepse gjaku nuk bëhet ujë asnjëherë. Ku diskutoj sa punë, unë kam djalë vllai, se diskutoj në njerëz të gjë. Unë të se nipi nuk ka. Sigurisht, të përshëndes, mbas 12 vjetësh më tha se djali është bërë 11 vjeç i dritarit, vitet kanë kaluar, megjithatë vjen një moment dhe të paktën i dëgjuat zëri njëri tjetrit dhe morët vesh lajme nga njëri tjetri. Të përshëndes ju... Edhe do t'ja dëgjojmë këtë jetutje, gjithmonë zërat e njëri tjetri. Shpresoj. Ju përshëndes nga Shqipëria dhe uroj gjithë të mirat. Faleminderit, po jepja një numër të telefonit. Patjetër, do t'ja japim dhe me njërë ndoshta do t'lidheni mbas emisionit. Ju përshëndesim, ju urojmë gjithë të mirat, natën e mirë nga Tirana. Shëndet, natën e mirë. Natën e mirë. Lajme të mira. E kështë menduar se do të lidhesh e sonte me të? Ja, shpesh. Kështë të humbur çdo shpresë, apo jo? Ja, shpresë një oska. Shpesa si i dhojnë në dese fundit. Keni humbur dhe nënën tuaj para 3 muajsh dhe ndoshta dhe amaneti sa ju çoi që të lidhesh me një pjesë tjetër të familjes. Sa i thëmë. Në ndoj shak kështu, po ishe rrugë pa ashtë paktin, pa përgjigje, pa... Edhe me ndosa që të një njërë këtu, dali ku dali thash. Ta kërkoj njërë, ta po jo. Tani. Ndoshta ajo i ka ditur se ju keni shkuar në Greqi si që tha, ndoshta i kanë dhënë informacionet të tjera, shpesher një shkak i vogël bëhet që të kalojnë shumë vite dhe jo pak, po 12 vjet që ju nuk ishit asnjë kontakt me njëri tjetrin. Edhe ja vjen një moment që këto kontakte lidhen dhe nëpërmjet një emisioni televiziv. Unë të përshëndes, të falenderoj që besuat në emisionin ton dhe shpresoj mos humni lidhjet me asnjëherë me të, edhe me djalin e tij. Të nderuar miq, këtu përfundon historia e Lilianës, e Arsenit, por edhe Dritanit, ata siç e ndoj që të folën me njëri tjetrin. Shpresoj mos ndalen me asnjëherë dhe ky është misioni dhe qëllimi i emisionit ton, të bashkojmë sa më shumë njerëz të cilët kanë humbur lidhjet me njëri tjetrin për arsye nga më të ndryshmet, të cilët nuk i dinë ku i kanë të dashurit e zemrës. Në fakt kemi raste të tjera për të zgjidhur dhe unë do të doja më njëherë të kaloja momentin tek gazetarët për të parë se ku jemi sonte me informacionet që janë grumbulluar për rastet e tjera që ne kemi publikuar këtë mbrëmje dhe që vërtet kanë qenë të shumta. Do doja të më bënin një përmbledhje të gjitha atyre informacione, fillojmë me rastin Poseda. Po Aida, atëherë natën e sotme kam marrë shumë informacione për shumë persona, por do t'ja vetëm 2 më të rëndësishme që kam arritur të marrë. Për rastin e Kiralit Dautit, djali nga Erseka, 29 vjeç, i cili ka shkëputur kontaktet me familjen në datën 13 prill të vitit 2001, ka marrë disa telefonata nga disa persona të ndryshëm. Për historinë e Geraldo Dautit, ka pas sonte një informacion të rëndësishëm i pari që vjen nga Selaniku, apo jo, Seda? Në fakt, është pasuar dhe nga disa persona të tjerë, të cilët i japin informacion të parafort me informacionin e parë, pra që është një djalë i ngjashëm me Geraldo Dautin. Gjithsesi ne jemi në verifikim me sipër gjatë javës që vjen për të marrë informacione sa më të sakta për të. Dhe për rastin që unë prezantova në fillim të emisionit për djalin i cili kërkonte nënën e tij biologjike, Klodianin, kemi marrë informacione shumë të rëndësishme. Për historinë për rinorin tjetër të fatit që ti prezantove në fillim. Në fillim të emisionit, por që nuk dua t'i bëj publik derisa ne të kontaktojmë personalisht, pasi na telefonoi një afërm i familjes dhe për disa arsye të tyre familjare nuk mund t'i bëjmë dot publik informacionet. Por jemi në rrugë të mbar apo jo, Seda? Themi se javën që vjen është nisur mbar kjo mbrëmje dhe mbar do përfundojë, të shpresojmë për gjitha rastet se unë jam gjithë këshëri, por dhe familjarët, shikoj se çfarë do të na thonë gazetarët. Stella. Për historinë e dy fëmijëve binjak, kemi marrë telefonatat e para të shqiptarëve që jetojnë në Teksas, të cilët kanë shprehur domethënë bashkëpunimin e tyre që mund të ndihmojnë për historinë. Pra, e shikoni se sa herë ne bëjmë thirrje, unë gjithmonë marr përgjigje nga gjithë shqiptarë, kudo që ndodhen për të na ndihmuar me informacione dhe menjëherë na janë përgjigjur shqiptarët nga Teksasi. Le të shpresojmë që ndoshta deri javës tjetër ne të kemi një kontakt të fëmijëve dhe ta lidhim babain në Zotin Fatmir me të 2 fëmijët. Ndërkohë për Arveno Zhelila, pash se kishin ardhur me SMS shumë informacione, po nga Zvicra, po
sërish aty dhe jemi duke I verifikuar përsëri në rezultate. Ndërkohë që edhe lidhjen që patëm në fillim pra me bashkëpunëtorin tonë më të ri nga Zvicra, zotin Astrid Ajvazi, janë kaluar të gjitha këto të dhëna informacione dhe ngelen për të verifikuar dhe në ditët në vazhdim. Dorina. Lorena Shatrafilit tash më hapet një pistë e re kërkimi, kundrejt shtetit grek ku mendohet se ajo mund të ndodhet atje. Është ajo Italis, apo jo? Apet pista tjetër e Italis në Rom, e cila mbetet për të verifikuar. Është parë në një spital, e shoqëruar, japim dhe njerë informacionin se mund të ishte në shoqëri në një zotërie tjetër të paktën, I cili kishte probleme me syt, ashtu sikurse edhe kolegu Albano e kishte marrë informacionin. Do ta pyesim më me detaj zotrin që mbi çfarë të bazohet që jep këtë informacion, në qoftë se zonja ishte prezantuar që ishte Lorena apo thjesht në bazë të fotos së saj. Dorina, do të ishte pra më e sigurt fakti të verifikoheshe në çfarë spitali në Rom, se kjo do ndihmonte teleshikuesit për të marrë vesh të dhëna të tjera. Thjesht ai e ka parë dhe është bazuar tek foto, por kjo nuk largon pistën tjetër që është Greqia. Kemi ndonjë lajm nga Greqia? Vazhdojnë të vinë disa informacione të tjera që bëhet në Palini, në Athinë sërish, mendohet që e kanë parë zonja që telefonon, një telefonuese tjetër, mendon se e ka parë para një viti. Dhe më thënë është fytyrë e parë në këto lagjet përreth në Athinë. Gjithsesi pra në zonën e Palinit, në bashkinë e Piqerenit, të paktën këto janë të dhënat që kanë ardhur gjithmonë kur ne prezantuam historinë e Lorena Shatrafilit. Albano? Zotit Ilmicani nuk kanë pasur telefonata dhe informacionet të mëtejshme. Ndërkohë për Albulenën, vajza nga Pogradeci konfirmohet her pasere... Ka pasi bum të madh, janë vënd të gjithë qytetarë të Pogradecit, është personi para. Falenderoj gjithë ata që kanë telefonuar në emisionin tonë sot dhe kanë konfirmuar që ajo është pikërisht në Pogradec. Telefonuese e fundit e ka parë në orën 14 në Drilon të Pogradecit. Edhe për të saktësuar diçka, flokut I ka gështenj dhe kaçurela. Gështenj dhe kaçurela, se tham pak më përpara se mbas sa dëna bjonde, por është ndryshme, ndryshon veshje, nuk është se... Veshje ishte e njëjta, nuk e ka ndryshuar veshjen deri më sot. Nuk e ka ndryshuar. Ka deklaruar se është nga një fshat I Mitrovicës, por Benardi tha se kishte ardhur një informacion me SMS dhe mendohet të paktën nga teleshikuesit që na ndjekin nga Kosova mund të jetë nga Ferizaj, apo jo? Në fakt e ka konfirmuar zonja e internet kafes, sepse ajo gjatë kohës që ka përdorur internetin në qendrën e saj, I ka treguar disa profile në Facebook të disa të afërmve dhe na I dërgoi linqet e këtyre profileve dhe personat ishin nga Ferizaj. Ishin nga Ferizaj. Ne bëm lidhjen, por nuk e dim. I ka thënë që janë të afërmit e mi. Nuk e dim nëse vërtet kjo e ka emrin Albulena apo mbas këtij emri fshihet një identitet I saj vërtet, nuk e dim si është historia e kësaj vajze, por gjithsesi kësaj historie do t'i shkojmë deri në fund. Siç na tha ajo, ka lënë dhe 2 çanta me plaçkat e saj aty, ka thënë që do viti marr, po ka një 2 ditë më duket se tha që nuk ka ardhur për t'i marr. Dhe gjithsesi, domethënë ndoshta do them pak privatësinë e saj, po I kemi kërkuar që të kontrollojnë nëse në çanta kanë ndonjë dokument identifikimi apo fotografi apo ndonjë letër që diçka që mund ta ndihmojë për të zbuluar identitetin e saj. Pasi të gjithë ata që e kanë parë, të gjithë ata që kanë telefonuar në emisionin tonë, mendojnë se ajo mund të jetë një nga personat e humbur që mundet të jetë kërkuar dhe në emisionin tonë ose mund të kërkohet nga familjarët e saj. Ka diçka tjetër, Albano? Lind tek familje, sepse Albulena sipas telefonueses ka deklaruar që më mbante jetoja në një familje në Pogradec dhe më vonë më kam përzon. Familja që... Dhe lind pyetja çfarë lidhte Albulenën me këtë familje? Si shkoi ajo tek ajo familje? Kush ishte kjo familje? Po. Në fjalë, do I bëj thirrje familjes nëse na ndjek të na japi një ndihmë sado të vogël, sepse për ne është shumë e rëndësishme për të zbardhur historinë e vajzës. Nuk e dim nëse kjo familje ka lidhje me zonjën, ka dërguar mesazh nga internet kafe, mund të jemi në një emërus të përbashkët. Përderisa ajo ka lënë dhe 2 çanta dhe I ka lënë pikërisht aty. Ndoshta flasim për të njëjtën familje. Vetëm se ai do kërkonim nga qytetarët e Pogradecit që ata të na dërgojnë një fotografi të vajzës. Një foto të vajzës. Sepse informacioni që në fillim ose më saktë lutja që kanë dërguar qytetarët e Pogradecit ka qenë për vajzën e quajtur Albulena nga Kosova, e cila e shohin që ndoshta nuk është një gjendje shumë të mirë dhe ende të rrugëve, por duhet na dërgojnë një foto në mënyrë që edhe të afërmit e saj, kudo që të ndodhen në Kosovë, të kujtohen për njeriun e tyre. Madje ne sot kemi kontaktuar dhe kemi kërkuar ndihmë dhe një televizionin Pogradec për ta verifikuar dhe ndoshta për të na dhënë dhe pamje reale, ndoshta në ditën vazhdim
edhe ne mund të çojmë njerëzit tanë me kamera për ta verifikuar dhe për ta takuar vajzën nga afër, gjithsesi kjo ngelet për ditët në vazhdim. Kemi diçka, po Benard. Aida, është një mesazh, thot faktikisht është një numër nga Greqia, thot një zotëri, thot për sa i përket personit e pa identifikuar, thot, ai thot mendohet se është nga një fshat i Volosit, fshati quhet Agria. Por thonë që është njëri vetëm, nuk ka njëri, dhe mendohet se është shtetas grek. Nuk e dim se si e ka siguruar personin fjalë informacionin, ndoshta mund të jetë publikuar sërish në mediat greke dhe kanë ardhur në fakt informacione të reja, por gjithsesi thotë që është nga një fshat i Volosit, Agria, dhe mendohet se është njëri vetëm. Nuk e dim, po, tu të lind pyetja si ka siguruar këtë informacion, pasi unë këtë dënat që kam, kanë ardhur pra këtë informacion vetë gazetarët e emisionit Fostotune ne kanë marrë nga policia e Selanikut dhe në bashkëpunim me policinë e Larisës, në vendin ku është gjetur personi, janë bërë gjitha verifikimet dhe vetë policia greke dyshon se ky person mund të jetë me origjinë shqiptare. Të paktën kjo është komunikata zyrtare që ka ardhur nga policia greke në emisionin Fostotuner dhe ata kanë kërkuar që ne ta publikojmë në rastin e këtij personi duke menduar se është shqiptar dhe ndoshta kërkohet nga familjarët e tij. Kemi dhënë dhe emrin e një personi tjetër, Frederik Sheu, 50 vjeçarin, i cili ndodhet në një burg të Zvicrës në gjendje jo të mirë shëndetësore. Këtë na e ka konfirmuar tashmë dhe zyrtarisht një bashkëpunëtor i emisionit tonë, i cili është mjek, psikiatër dhe ka shkuar, rastësisht ka vizituar personin dhe ka marrë vesh se ka vite, pra ka muaj që nuk ka kontaktuar me familjen dhe ata nuk e din se ku ndodhet. Në qoftë se më ndjekin familjarët e Frederik Sheu, do t'i luteshim të kontaktonin me njerë me emisionin tonë në numrat tanë të telefonit. Po, Dorina? Të shtoja që sa po morëm një telefonat nga një komshiu i hershëm i zotit Frederik, i cili na mundson që ditën e nesme të kemi një numër kontakti të familjes së tij. Shumë mirë. Do të ishte shumë mirë sepse do të qetësohesh edhe pjesa tjetër, edhe ata janë të shqetësuar, nuk e din se çfarë ka ndodhur me të. Rëndësi ka që personi që ka marrë nga Zvicra dhe që pra me njërë kanë telefonuar në emisionin tonë, ka vizituar dhe ka thënë se është shqiptar dhe ka muaj që nuk kontakton, nuk e di familja e tij se ku ndodhet. Ndërkohë, kemi diçka tjetër për të shtuar në lidhje me historinë e Altin Zekës. Kemi sepse duhet ta mbyllim. Kemi ardhur në fund, më thonë duhet ta mbyllim. Kam folur shumë gjatë me një zotëri dhe kam marrë një informacion shumë të detajuar për Altinin, por që faktikisht ka të bëjë me emra personash me vende. Ku jemi përqendruar, vetëm kaq. Ai thotë se aktualisht jeton në zonën e Tottenhamit, thotë që ka jetuar dikur, siç e di zotëria, flet për një Altin nga lagja Çole e Vlorës, që ka ardhur rreth vitit 99 në Angli. Një informacion i hershëm, ky me sa mbaj mend për lagjet Çole të Vlorës, por që mundet të ketë deklaruar kështu dhe mund të jetë. Por që zotëria është shumë e vërtetë, zotëria thotë ka marrë dhe para 2 vjetësh, thotë, dhe personat, shokët e tij që un kam përmendur, ju i keni publikuar në emision, por ata nuk kanë pranuar të japin informacion, por në të vërtetë ata kanë informacion për të. Dhe sipas tyre Altini jeton në zonën e Tottenhamit, por ka patur probleme me shëndetin dhe aktualisht merr ndihmë sociale nga shteti, punon në zezë, nuk punon në një punë të rregullt, dhe ka pas jetuar në një hotel në Clacton on Sea. Hoteli kishte po ashtu të njëjtin emër siç ka dhe qyteti, Clacton on Sea. Atëre, ngelet për të verifikuar të gjitha këto, ju vazhdoni telefononin e emisionin ton, jo vetëm kur të mbyllen dritat e kësaj mbrëmje në këtë studio, por edhe jashtë kësaj studio, ne jemi në zyrat tona dhe presim çdo telefonat, çdo informacion që ju do dërgoni në adresën e emisionit ton dhe të rasteve që ne publikuam gjatë gjithë kësaj mbrëmje për të arritur dhe për të rënë në gjumë të këtyre personave. Kemi ardhur shumë në fund të emisionit, unë dua t'ju them dhe diçka tjetër për gjithë ju që jeni të interesuar. Kur është ritransmetimi i emisionit tonë, është që nga nata e sotme, pra në të gdhirë rreth orës 2:30, është ritransmetimi i emisionit. Me orën shqiptare, gjithmonë në orën 2, më thonë, me orën të mëngjesit, me orën shqiptare, ritransmetohet ky emision në televizionin publik shqiptar, në valë satelitore dhe toksore. Unë dua të falenderoj pra për të gjithë vëmendjen tuaj, dua të falenderoj kompaninë Neofon, e cila mundsoi numrat tanë të telefonit, lidhet komunikimin telefonik që ju bët sonte me ne.
për imazhin e gjithsaj studio Univers Reklama, gjithashtu falenderoj Madison Avenue, e cila mundsoi veshjen time këtë mbrëmje dhe të vajzave, por dhe Enrico Marinelli për veshjet e djemve. Bashkë takojmë javës që vjen, deri atëherë natë në mirë dhe mirupafshim.